Në fund të vitit 2016, në disa vende të Ballkanit u konstatua gripi i shpendëve. Jo varianti që përcillet tek njeriu, por ai që mbartet prej shpendëve dhe i infekton ata. Për këtë arsye, më 6 janar, ministri i Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave nxorri këtë urdhër. Urdhri mban datën 6 janar dhe numrin 671. Ky urdhër është për masat mbrojtëse të influencës aviare, H5N8. Neni i pari urdhrit ndalon importin dhe kalimin tranzit nga Greqia, Bullgaria dhe Malizi të shpendëve të gjallë, zogjve 24 orësh e të tjera. Kjo është faqe në Facebook e një furnizuesi me produkte të ndryshme për fermat. Në datën 26 janar, vetëm 20 ditë pas urdhrit të ministrit për ndalimin e tranzitit të zogjve 24 orësh nga Malizi, një kamion me 66.300 krer ka hyrë nga hani i Hotit. Ja se çka postuar kompania. Mbërritën zogj për Pularin, e cila ndodhet në konflikt, nga Austria Lohmann, LSL, kompania furnizuese Schroper, prej 10 vitesh e pranishme në tregun tonë. Si pas informacioneve tona, kamioni ka kaluar nga dogana e hanit të Hotit. Me që neni trej urdrit të ministrit ngarkon autoritetin kombëtar të ushqimit të informoj çdo 24 orë, Drejtorinë e Shërbimit Veterinar për të gjitha ngarkesat me shpend të gjalla, ne shkuam te ky autoritet për të marrë informacion nëse kanë hyrë në këto vende shpendët që ndalon urdhre. Dhe nëse po, ku? Shkuam te AKU dhe pyetje që ne i drejtojmë janë. 1. A kanë hyrë ngarkesa me shpend nga Malizi drejt Shqipërisë gjatë kësaj periudhe? 2. Javën e kaluar rreth datave 23-26 janar, a ka ardhur për një pularin në Koplik, një sasi zoj shpule, nga dogana e hanit të Hotit? Ky institucion na ktheu përgjigjen nëpërmjet emailit. Po, është e vërtet, që ngarkesa me zoj 24 orësh ka hyrë nga dogana e hanit të Hotit, në kundërshtim me urdhrin e ministrit të Bujqësisë për mbrojtje nga gripi i shpendëve. Në email thuhet: me datë 24/2017, ka kaluar tranzit një ngarkes me zogj 24 orësh me origjinë nga Austria, Schroper, Glognitz. Kjo ngarkes u njoftua 24 orë më parë në pikën kufitare, me datë 24/2017, ko e cila nuk mjaftoi për të refuzuar ngarkesën e zogjve në Austri nga ana e subjektit, pasi zogjt ishin ngarkuar gjithsej 66.300 krerë. Këta zogj ishin për subjektin në Koplik, Malsi e Madhe, në një kamion të mbyllur hermetik për shkak të temperaturave që duan zogjt përgjatë gjithë udhëtimit 24 orësh me ushqime dhe ujin e pishëm. Por pavarësisht kësaj, AKU po ndjek ecurinë disiplinore për përgjegjësitë përkatëse.